Kryetaris Trump kritikojnë ashpër qëndrimet politike të njëri tjetrit në debatin e tyre të parë presidencial. Përkujtojnë në Shtetet e Bashkuara viktimat e sulmeve terroriste të 11 shtatorit 2001. Diplomatët e lartë amerikan dhe britanik vizitojnë Ukrainën, teksojnë mbështetjen e palëkundur për këtë vend. Mirëmbrëma dhe mirë se vini në programin e zërit të Amerikës Ditari, unë jam Menada Zaimi. Në këtë emision ndër të tjera do të ndiqni, Prokuroria e Posaçme e Kosovës shpalli sot akuzat ndaj 45 personave për përfshirje në sulmin e një viti më parë në fshatin Banjsk në veri të vendit, një nga ngjarjet më të rënda që nga shpallja e pavarësisë së Kosovës. Në Shqipëri, kryeministri dhe kryetari i Partisë Demokratike Seli Berisha u njoh sot me akuzën për korrupsion të ngritur ndaj tij nga Prokuroria e Posaçme për rastin e privatizimit të ish klubit sportiv Partizani në Tiranë. Do të kemi të ftuar për një intervistë në studio dhe zëvendës kryeministrin dhe ministrin e mjedisit të Maqedonisë së Veriut, zotin Izet Mexhiti. Nën presidentja demokrate Kamala Harris dhe ish presidenti Donald Trump u përballën mbrëmë në debatin e parë presidencial mes tyre që mund të jetë vendimtar për zgjedhjet e 5 nëntorit. Dy kandidatët shfaqën vizione krejt të ndryshme mbi çështje si ekonomia, aborti, emigracioni, por debati nuk ofroi detaje specifike mbi politikat e tyre për zgjidhjen e këtyre çështjeve. Zonja Harris kritikoi zotin Trump mbi politikat e tij për ekonominë, sulmin e 6 janarit në Kapitolit, por edhe qasjen e tij në tubimet elektorale që si shtajo kanë detyruar njerëzit të largohen. Zoti Trump, edhe pse në disa raste u duk se mbante një pozicion mbrojtës, përcolli mesazhe kryesore të fushatës së tij si emigracioni dhe inflacioni, që janë dhe problemet më të mëdha me të cilat përballen sot amerikanët. Do të lidhem tashmë me kolegen Klementina Cenkollari lidhur me paraqitjen e kandidatëve dhe çështjet kryesore që u trajtuan në këtë debat. Klementina, si ishte kjo përballje e parë mes nën presidentes Harris, e cila synon të bëhet gruaja e parë presidente e Amerikës, dhe ish presidenti Donald Trump që kërkon rikthimin në krye të shtëpisë parë? Menada, dy kandidatët nuk ishin takuar asnjëherë deri dje kur u vënë përballë në Pensilvani në debatin e rrjetit ABC. Zonja Harris e nisi debatin me atë që u duk një lëvizje strategjike, duke ju afruar zotin Trump dhe duke shtrënguar duart me të. Por pas shtrëngimit të duarve, ata filluan të sulmojnë njëri tjetrin që nga politika deri tek personaliteti. Ata përplasën për ekonominë, për të drejtat e grave, për abort, emigracionin, në kufirin e shëbas me Meksikën, luftën në gaz, sulmin rusë dhe Ukrajinës, si dhe trazirat e 6 janarit të vitit 2021 në Kapitol. Në presidentja Kamala Harris u foli votuesve, po ajsa dhe ju përgjish sulmeve nga ish presidenti Donald Trump, duke përsaktuar në këtë mënyrë kursin e vetë, pas tërheqjes së presidentit Joe Biden nga gara. Debati, Klementina, mbahet vetëm 8 javë për para zgjedhjeve, por vetëm disa ditë për para fillimit votimit të hershëm në 5 nëntor. Si u vlerësua paraqitja e kandidatëve dje? Disa analistë vlerësuan se e djeshmja ishte një natë e mirë për zonjën Harris, disa për tyre ndanë mendimin se paraqitja e saj në disa elementë ishte e kundërta e paraqitjes së presidentit Joe Biden në debatin e qershorit, pasi zonja Harris dha përgjigje të kthjellta dhe të përqendruara. Në një prej përgjigjeve ajo i tha zotit Trump se unë nuk jam Joe Bideni dhe po garon me mua. Një deklaratë që ekspertët e vlerësuan se ishte një përpjekje e saj për të shkuputur nga presidenti Biden. Zoti Trump e cilësoi zonjën Harris si të dobët, duke lidhur atë vazhdimisht me presidentin Biden dhe duke e bërë fajtore për politikat e ndjekura nga demokratët. Menada, gjuha e trupit u dukse foli shumë në debatin e mbrëmshëm, të vendosur në një distancë të afërt, dy kandidatët tundin kokën duke reaguar ndaj komenteve të njëri tjetrit, ndërsa zonja Harris reagoi duke sheshur ndaj disa prej deklaratave të zotit Trump. Ish presidenti u dukse shmangte ta shihte në sy zonjën Harris, ndërsa ajo vazhdimisht mbante vështrimin drejt tij.
Në një anketim të bërë pas të debatit që zgjati rreth 90 minuta, rrjeti televiziv CNN tha se rezultati tregonte se zonja Harris e kishte fituar debatin me 63 kundrejt 37%. Gara mes dy kandidatëve është tepër e ngushtë. Sipas një ankete të fundit, zonja Harris ka një përsi prej 1 pike, 49% me 48%. Klementina, a pritet këtë një tjetër debat? Ekipi fushatës së zonjës Harris më njëherë pas debatit tha se do donte një tjetër debat gjatë muajit tetor, ndërsa ish presidenti Trump tha se do të merrte kohë për të vendosur. Debati i dieshëm ka të ngjarë të jetë ndjekur nga 10 milionë amerikanë. Ndërkohë, Menada, ajo çfarë u pa me interes dhe në mbrëmje pas debatit ishte mbështetja që i dha zonjës Harris këngëtarja e njohur Taylor Swift. Kjo është e rëndësishme për fushatën, pasi ajo ka miliona admirues në moshë të re, të cilët mund të ndikojnë në zgjedhjet e 5 nëntorit, Menada. Faleminderit, Klementina. Në Shtetet e Bashkuara po përkujtohen sot rreth 3000 viktimat pasojës sulmeve terroriste të 11 shtatorit 2001. Ky përvjetori 23 shënohet ndërsa vendi ndodhet në fushatë presidenciale. Presidenti Joe Biden, nën presidentja Kamala Harris dhe ish presidenti Donald Trump qëndruan krah njëri tjetrit në ceremoninë që u mbajt në qendrën botërore të tregtisë në New York dhe memorialin kombëtar të fluturimit 93 në Pennsylvania. Pavarësisht nga kalendari i fushatës, organizatorët e ceremonive me rastin e 11 shtatorit prej kohësh që janë përpjekur që të përqendrohen tek viktimat, ku të afërmit e tyre lexojnë me zë të lartë emrat e atyre që humbën jetën. Krahas New Yorku, ceremonia u zhvilluan dhe në Pennsylvani e Pentagon, tre vendet ku rrëzuan avionët e marrë peng nga operativ të Al-Qaidës. Zyrtarët amerikanë kanë arritur në përfundimin se avioni që u rrëzua pranë një zone rurale në Pennsylvania më 11 shtator të vitit 2001 ishte nisur drejt Washingtonit. Ai u rrëzua pasi antarët e ekuipazhit dhe pasagjerët u përplasën me rrëmbyesit në një përpjekje për të marrë kontrollin e avionit. Sulmi terrorist ndryshoi gjithashtu politikën e jashtme amerikane, praktikat e sigurisë brendshme dhe mendsinë e shumë amerikanëve që nuk kishin ndjerë më parë të pasigurt ndaj sulmeve nga ekstremistë huaj. Sekretari Amerikan i Shtetit Antony Blinken dhe sekretari i jashtëm britanik David Lammy ndodhen në Kiev për një vizitë përbashkët që vjen ndërsa Ukraina po i bën trusni perëndimit që ta lejojë atë të përdorë raketa me rreze të gjatë veprimi kundër Rusisë. Diplomatët e lartë arritën në kryeqytetin Ukrainas me tren nga Polonia. Disa orë pas debatit presidencial në Shtetet e Bashkuara, ja të cilit nën presidentja Harris dhe ish presidenti Trump u përplasën për luftën dyvjeçare në Ukrainë. Sekretari Blinken udhtoi nga Londra ku akuzoi Iranin se i kishte ofruar Rusisë raketa balistike me rreze të shkurtër veprimi, duke i quajtur këtë një përshkallëzim dramatik të luftës. Për muajt e tërë, Ukraina ka kërkuar miratimin për të përdorur armë me rreze të gjatë nga Shtetet e Bashkuara dhe aleatët perëndimor për të gutitur objektivat brenda Rusisë. Kevi pritet të shtojë trusnin, duke marrë parasysh blerjen e fundit të armëve nga Rusia. Vizita e së mërkurës vjen përpara udhtimit kryeministrit britanik Keir Starmer në Washington, ku ai do të takohet me presidentin Joe Biden në shtëpinë e bardhë ditën e premte. Kërkesa e Ukrainës për leje për të goditur objektivat ruse do të përfshihet në diskutime. Në Kosovë, prokuroria e posaçme shpalli sot ngritjen e akt akuzës ndaj 45 personave për përfshirje në sulmin e një viti më parë në fshatin Banjsk në veri të vendit, gjatë të cilit mbetën të vrarë një oficer policie dhe tre pjesëtar të grupit. Prokuroria tha se ndër të akuzuarit kryesor është Milan Radojčić, i cili si udhëheqës i grupit ka luajtur një rol të rëndësishëm në bashkërendimin dhe veprimtarinë kriminale. Ngjarja e 24 shtatorit të vitit 2023 ishte një nga ngjarjet më të rënda që nga shpallja e pavarësisë Kosovës, duke nxitur shqetësime për paqëndrueshmërinë në rajon. Mollësisht njofton korrespondenti ynë Leonat Sheu. Prokuroria e posaçme e Kosovës shpalli të mërkurën ngritën akt akuzës ndaj 45 personave për përfshirje në sulmin e një viti më parë në fshatin Bajs në veri të vendit, në një nga ngjarjet më të rënda që nga shpallja e pavarësisë Kosovës, duke nxitur shqetësime për qëndrueshmërinë në rajon. Ndër të akuzuar kryesor është edhe individi me pozitë kyçe si udhëheqës i grupit Milan Radojčić, i cili ka luajtur rol të rëndësishëm në koordinimin
dhe veprimtarinë kriminale. Sipas prokurorisë, akuzuarët kanë luajtur role të ndryshme brenda grupit kriminal, duke filluar nga organizimi, drejtimi i veprimtarive terroriste deri te financimi dhe shpërlarja e parave. Prokuroria posaçme tha se gjatë procesit janë sekuestruar pasuritë të luajshme e të paluajshme, prona makina të blindura e mbi 1200 armë. Prokurori Naim Abazi tha se në kuadër të hetimit janë bërë 10 kërkesa për bashkëpunim juridik ndërkombëtar, duke përfshirë Shtetet e Bashkimit Evropian, Shtetet e Bashkuara dhe shtete tjera për të siguruar dëshmi të rëndësishme. Këto kërkesa kanë qenë thelësore për të zbuluar rrugët e financimit dhe për të siguruar provat të cilat ndihmojnë ngritjen e kësaj akt akuze të fuqishme. Më 24 shtator të vitit 2023, një grup serbësh armatosur sulmoi policinë e Kosovës në fshatin Bajs në veri të vendit, duke vrarë oficirin e policisë Afrim Bunjaku. Tre pjesëtar të grupit u vranë gjatë përleshjeve që zgjatën pothuajse tërë ditën. Policia gjeti një sasi të konsiderueshme armatimesh në zonën e manastirit ortodoks të fshatit Banjsk, ku ishin strehuar sulmuesit. Milan Radojqić ishë nënkretari listës sërbe, partisë më të madhe të sërbeve të Kosovës që mbështetën nga Beogradi, mori përgjithsim për përgatitjen dhe udhëheqjen e grupit armatosur. Kosova akuzoi Serbinë për organizim dhe mbështetje të grupit, ndërsa ka kërkuar që sulmuesit të dërzohen në Kosovë për të gjykuar nga autoritetet vendase. Beogradi ka mohuar të jetë përfshirë në sulm, duke thënë se grupi përbëhet nga qytetarë serb të Kosovës të revoltuar me qasjen e Prishtinës. Në fillim të tetorit të vitit kaluar, ish nënkryetari i listës serbe Milan Radojqić u ndalua nga autoritetet serbe disa ditë pasi mori përsipër sulmin 24 shtatorit mbi policinë e Kosovës në fshatin Bajs në veri. Por një ditë pas ndalimit, një gjykatë në Beograd i liroi atë nga paraburgimi, duke caktuar masën e ndalimit të largimit nga territori i Serbisë pa miratimin e gjykatës dhe duke i ndaluar të shkojë në territorin e Kosovës. Sulmi ishte cilësuar si terrorizëm nga autoritetet në Prishtinë, Bashkimi Evropian dhe diplomatët perëndimor, të cilët kanë kërkuar vënien e autorëve para drejtësisë. Për zërin e Amerikës, Leonat Shevo, Prishtinë. Në Shqipëri, kryeministri dhe kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha u njoh sot me akuzën për korrupsion të ngritur ndaj tij nga prokuroria e posaçme për rastin e privatizimit të klubit sportiv Partizani në Tiranë. Në arrest shtëpie që prej muajit dhjetor, ai u paraqit sot pranë prokurorëve, ndërsa jashtë godinës deputet demokrat dhe simpatizant të opozitës ishin mbledhur në shenjë solidariteti me të. Zoti Berisha e konsideron veten të burgosur politik. Ai përsëriti edhe sot akuzën e prokurorisë posaçme, e cila po vepron sipas tim në bazë të urdhrave politik të kryeministrit Rama dhe se ndaj tij nuk ka asnjë provë apo fakt. Më shumë detaje na sjell korrespondenti ynë Arman Mero. Që për janarit sot ishte hera e dytë që zoti Berisha doli nga apartamenti i tij ku ai ndodhet në arrest shtëpie, pasi refuzoi të zbatonte masën e sigurisë dhe detyrim paraqitje të vendosur nga gjykata në tetor të vitit të kaluar. Deputet dhe mbështetës të opozitës e pritan atë me brohoritje të shumta kur makina e tij u ofrua godinës së prokurorisë së posaçme, ku ishte thirrur nga prokurorët që po hetojnë në rastin e privatizimit të ish-klubit sportiv Partizani, në kohën kur ai ishte kryeministër pas fitores së zgjedhjeve të vitit 2005. Ndoshë u paraqit në mesdit në orarin e caktuar nga prokurorët, zoti Berisha shpenzoi afro 20 minuta në hyrje të godinës pasi lexoi një deklaratë gjatë dhe u përgjigj pyetjeve të gazetarëve, duke bërë të ditur se sot un po shkoj të marr akuzën politike dhe të njihem me materialet që kanë manipuluar ose fshehur në kundërshtim me ligjin. Zoti Berisha qëndroi me prokurorët pak më shumë se 20 minuta. Në dalje i deklaroi se ati ishte njoftuar ndryshimi i statusit në raport me drejtsinë. I pandehur, Ato që kanë patur. Ato që kanë patur, asgjë tjetër. Korrupsion dhe shpëtërim të tyre? Asnjë gjë tjetër përveç 500 faqe mashtrime. A i përsëriti akuzat e rënda ndaj prokurorisë të cilën, si që ka bërë dhe me heret, e cisoj një organizatë kriminale, ndërsa renditi një sërë rastësh korruptive si pas ti ku janë përfshirë, që nga kryeministri dhe antarë të tjere të kabinetit, por që si shta e i nuk hetohen. Dalje nga prokuroria e posaçme, zoti Berisha e shfrytëzoi dhe për të përshëndetur simpatizantët e për të dhënë dhe mesazhe politike. Në hetimin e procedurave të privatizimit të ish kompleksit Partizani, zoti Berisha ka qenë i dyshuar për korrupsion, ndërsa prej sot kjo është akuza zyrtare ndaj tij. Sipas prokurorisë, ai ka favorizuar dhëndrin e tij Amar Bërmaltezi, një nga ish pronarët e trullit mbi të cilin më pas u ngrit një kompleks pallatesh.
Dhe zotit Maltezi, cili u paraqit më vonë në prokurori, u ngritën po ashtu akuzat, për të cilat ai ishte deri më tani një i dyshuar, korrupsion pasiv i funksionarëve të lartë, i kryer në bashkëpunim me ish-kryeministrin, si dhe pastrim parash. Edhe zoti Maltezi foli po ashtu për një dosje pa prova dhe dokumenta. Për zyrin e Amerikës, Armand Mero, Tiranë. Veprimtarët e të drejtave të njerëzit për gratë dhe vajzat afgane po zhvillojnë në Tiranë një takim treditor mbi gjendjen e vështirë që ato po kalojnë nën regjimin taliban. Siç njofton korrespondenti ynë Iliriana Golli nga Tirana, organizata Gratë për Afganistanin synon që gjatë këtij takimi të krijojë një platformë dialogu mbi drejtat e grave dhe vajzave afgane, të drejta që po shkelen sistematikisht me vendime shtetërore. Gjatë takimit në Tiranë të organizatës Gratë për Afganistanin, forcit theksuan se në regjimin taliban, Afganistani është i vetmi vend në botë ku vajzave dhe grave u ndalohet e drejta për të ndjekur arsimin e mesëm dhe të lartë. Presidenti i organizatës Gratë për Afganistanin, Fauzia Kofi, tha se mesazhet e këtij takimi janë për Afganistanin dhe drejtuar Afganistanit, ndërsa nevojitet një strategji dhe një program që talibanët të japin llogari dhe gratë afgane të kenë mundësi dhe të mbështeten që të mbajnë familjet e tyre. Gratë e Afganistanit, ato që janë në shtëpit e tyre, ato që jetojnë në mërgim apo si refugjat, të gjitha janë në trysnin e gjendjes së vendit. Kanë kaluar 3 vite që vajzat tona nuk shkojnë në shkollë, motrat tona nuk bëjnë detyrat e tyre në përzyra për shkak të ligjeve të ndryshme që janë në vendin zbatim. Rina Amiri, e dërguar e posaçme e Shteteve të Bashkuara të Amerikës për gratë dhe vajzat afgane dhe të drejtat e njeriut, tha në takim se Shqipëria mbron me besnikëri njerëzit në nevojë që kanë humbur familjen, banesën dhe të drejtat e tyre. For the last 3 years, the world has watched as Afghan women who struggled so valiantly. Tre vitet e fundit, tha zonja Amiri, bota ka parë se si gratë afgane janë goditur me ashpërsi të madhe dhe të drejtat e tyre janë shkelur rënd. Përsekutimi gjinor që po ushtrojnë talibanët është shumë përmarsor dhe prek shumë breza, ndaj kjo dhunë duhet frenuar nga bashkësia ndërkombëtare, tha ajo, e cila nuk duhet ta pranojë atë si gjoja kulturë afgane, por të drejtat e njeriu duhet mbrohen atje sipas standardeve ndërkombëtare, tha zonja Amiri. Shqipëria e mirëpriti këtë takim të grave për Afganistanin me shqetësimin se brenda 3 vjetëve të fundit në pushtet, regjimi taliban po shpërbën atje gjitha rritjet në shumë dekada mbi të drejtat e grave dhe vajzave përmes 70 dekreteve dhe udhëzimeve që godasin drejt për drejt të drejtat themelore dhe jetën e përditshme të grave dhe vajzave. Strehimi i afganëve në aratingat me rikthimin taliban në pushtet nuk përbën vetëm një betim thellënderi të lidhur me traditën unike mikuitë të Shqipërisë, por ai dëshmon qartë vendosmërinë e qeverisë shqiptare për të siguruar çdo afgan që hyn territorin tonë, veçanërisht gratë dhe vajzat, me të gjitha mjetet bazë nevojshme për të vizuar dinjitet njerëzor dhe siguri plot në Shqipëri. Në këtë takim u theksua se bashkësia ndërkombëtare ka shumë punë për të lehtësuar jetën dhe sigurimin e të drejtave njerëzore të grave dhe vajzave afgane, duke zgjeruar dhe forcuar mbështetjen për respektimin e të drejtave themelore. Për zërin e Amerikës, Iliriana Golli, Tiranë. Sekundër e njoftuam dhe në hyrje të këtij emisioni informativ kemi të ftuar për një intervistë në studio zëvendës kryeministrin e parë dhe ministrin e mjedisit të Maqedonisë Veriut, zotin Izet Mexhiti. Përshëndetje zoti Mexhiti, mirë se erdhët në studion ton. Përshëndetje, mirë se gjë. Zoti Mexhiti, po e nis nga një çështje që duket se ka ngjallur mjaft debate në vendin tuaj. Është paralajmërimi për shqyrtimin e ligjit të gjuhëve nga ana e gjykatës kushtetuese, gjë që më gjatë do të nis në muajin tetor dhe ka kritika dhe akuza sidomos që vijnë nga parti edhe opozitare, gjithashtu. Cilat do të ishin pasojat në qëndrueshmërin politike dhe në marrëdhëniet ndër etnike nëse gjykata do të vendosej që të reduktonte përdorimin e gjuhës shqipe në vendin tuaj? E para se të elaboroj se si do veprojmë ne si qeveri, duhet ta njoftoj opinionin nëpërmjet zërit të Amerikës që ky problem nuk është prej tash, pra është ka të bëjë me ligjin për gjuhët
e cili ka mundësu përdorimin zyrtar të gjuhës shqipe, po nuk është plotësisht zyrtar e gjuhës shqipe, siç është serbishtja në Kosovë, mirë po edhe ashtu siç është qeveria LSDM BDI, pasi e kanë sjellë ligjin, jo paraprakisht, pra kanë dërguar në Komisionin e Venedikto, që më parim në më thonë duhet dashur ta dërgojnë para se të cilët ligji, për të marrë sugjerimet nga ata dhe të cilën një ligj që dhe jetë konform normave ndërkombëtare dhe kushtetutës së Maqedonisë. Këto në presion të opinionit, Ministra e Drejtësisë e LSDM-s pra ka dërgu pasi është që ligji në parlament, kë është bo valit, e ka dërgu për mendim të Komisioni Venedikut, dhe atje dhe më thonë ka sugjerime që duhet të abrëgohen 2-3 nene të ligjit, pra nuk flasim për ligjit në tërsi. Gjuha Shqipe është dhe mbetet në përdorim zyrtar, pra edhe po cilët vendimi i gjykatës kushtetuese. Kjo ka të bëjë me përdorimin e gjuhës shqipe, domethënë në seancat gjyqësore është i detyruar edhe gjykatës i Maqedon të përdorë gjuhën shqipe. Kjo ka të bëjë për shembull me banknotat, a duhet të jenë në dy gjuhë apo një gjuhë, dhe ka edhe një nën, domethënë që ka të bëjë me përdorimin e gjuhës shqipe në uniformën e policisë ushtrisë. Pra këto janë ato çështje që i ngrit pra Komisioni i Venedikut, dhe qeveria e kaluar, me që e ka dërguar te Komisioni i Venedikut, është dashur pra ti absolvon këtë çështje në ligjin aktual. Nuk e kanë bërë këtë dhe mandej është ngritë edhe iniciativë para 5 viteve në gjykatën kushtetuese. Mirë po, me që gjykatën kushtetuese nga 9 antar, pra 8 antar i kontrollon sërisht pra koalicioni BDI, Bashkimi Demokratik për Integrim dhe LSDM, ato 5 vite kanë mbajtur në sirtar dhe tani e hudhin në opinion për ta shfrytzuar për pretekst, pra për destabilizim vendit, për protesta e kështu me radhë. Mirë po, sidoqoftë, ne si qeveri kemi bërë apel për shkak se nuk mund ndërhyjmë te gjykata kushtetuese, ta kemi parasysh që ky vendim nuk ka vetëm juridik, por edhe politik dhe mund të cenon stabilitetin e vendit, mund të cenon shumë procese dhe të jenë të kujdesshëm gjatë sjelljes. Dhe besoj që gjykata kushtetuese, edhe pse është me përbërje të kaluar, do jenë të arsyeshëm dhe nuk do kontribuojnë pra për dëmtu proceset ndëretnike në Maqedoninë e Veriut. Betëm të sërish të ke njëta tem të procesën ndërretnike. Kryeministri Ristian Mickovski ka bërtire për një loj moratoriumin dhe qështive etnike që kryojnë tensione në vënd. Qëfar do të thot kjo si pas jush? A nuk është një përpjekje kjo për të heshtur zërat kritik? Jo, nuk është moratorium i stilit pra të Gruevskit, i cili pa të vendos kusht Ahmetit nëse do të jetë pjesë e qeverisë, pra të ketë moratorium për çështjen shqiptare, me cilin ka qeverisë 19 vite. Kryeministri tanishëm, s'paku për fillim, pra të tregon është i arsyeshëm dhe i kujdesshëm në këtë frym. Pra bashkarisht kemi shënuar marrëveshjen e Ohrit me mbledhjet solemne të qeverisë së Republikës së Maqedonisë. Kemi shënuar domethënë edhe me aktivitete tjera zyrtare ku ka marrë pjesë aktive zoti Mickovski, që nuk ka marrë në kaluar në Gruevski dhe nuk e ka përfill marrëveshjen e Ohrit. Bashkarisht kemi shënuar edhe datën e nënës Teres, pra në sheshin kryesor, po punohet edhe përmendorja kryesore në sheshin kryesor të qytetit Shkupit, përmendorja me përmasat në datën nënë Teresës. Pra në këtë drejtim, pra këtë e shofë ma tepër që të dispostojmë në plan të dytë çështjet etnike dhe të vëmë në plan parë zhvillimin ekonomik, standardin jetësor, shtetin ligjor, decentralizimin, luftën kundër korrupsionit. Pra këto janë arsyet sepse po ikin të rrit, pa më parasysh janë shqiptarë, maqedonas apo të komuniteteve tjera, nga vendlindja dhe çdo ditë kam informacion që në Amerikë vinë 5 të rrit, do të thonë 3 maqedonas, 2 shqiptarë. Edhe më keq është në vendet e Evropës. Pra ato po kërkojnë një perspektivë të re, një shtet ligjor, një luftë ashpër kundër korrupsionit për të krijuar pra një jetë të qëndrueshme dhe me perspektivë për gjithë qytetarët në Maqedoni. Po si mund të zgjidhen problemet etnike ku nuk flitet mbi to ose ku nuk ofrohet një çansi i qartë? Ka qeveria një çansi të qartë për zgjidhjen e tyre nëse ka problematika të cilat mund të ndesin tensionet? Po vleni i cili është tash në qeveri është një gjenerator e re politikanëve.
të cilët më ndryshe lexojnë marrëveshjen e Ohrit, pra frymën e marrëveshjes së Ohrit, dhe ka çështje të cilat varen nga pala Macedonisë, por ka çështje të cilat duhet i hapim brenda neve. Ne sot kemi 3 universitete në gjuhën shqipe që financohen nga shteti, mirëpo cilëti është tejet i ulët dhe mund sipas statistikave dikun 35% të nxënësve që mbarojnë shkollën e mesme sërish shkojnë në universitetin në gjuhën maqedonase kiril dhe metodi për shkak të cilëtit. Pra është koha kanë evoluar shqiptarët në Maqedoni dhe nuk janë më vetëm të përkushtuar që të kenë kuantitet. Mendoj është koha t'i hapim këto tema edhe brenda nesh, sepse çfarë cilësie, çfarë cilëti do ketë arsimi, shëndetësia, zonat e ekonomia, më nuk varet vetëm nga pala tjetër. Si fakt pra që kjo qeveri është e hapën ndaj edhe ndaj çështës shqiptare, javën e kaluar ka kaluar pra në qeverinë, në mbledhjet të qeverisë një vendim ku 35 milion euro janë dhënë për ndërtimin e kampusit universitar të Universitetit Nën Tereza në kryeqendrën shqiptare pra në Shkup. Pra ne do vazhdojmë, mirëpo poentën e kisha që duhet të hapim debatin brenda neve për cilëtin, do të thonë për cilëtin e arsimit, për cilëtin e administratorëve që futen domethënë në administratë, sepse nëse do jetë shqiptari më i mirë, do jetë edhe shërbys më i mirë ndaj qytetarëve. Pra jo vetëm të jetë punësime partijake dhe kuantitative. Zoti, me gjithë mua së më mezi gjithë tjetër, vetë se të falenderoj që ishit në intervist me neve, koha televizive nuk në aprenton shumë qka, pas 30 sekundash më duhet të mbyllë transmitimin. Faleminderit për hapësirën. Faleminderit dhe juve. Të ndëruar teleshikues, ishin dhe këto materialet e përgatitura për ditarin e sotëm. Ju kujtoj se ditari mund të ndiqet drejt për drejt në faqen tonë të internetit zëriamerikës.com, në Facebook dhe YouTube. Ndërkohë, në faqen tonë të internetit mund gjeni dhe informacion mund të zgjeruar e debatit të mbrëmshëm presidencial, të parit presidencial mes nën presidentes Kamala Harris dhe ish presidentit Donald Trump me të gjitha qasjet e ekspertëve se si e lexuan atë që ndodhi mbrëmë dhe parashikimet për të ardhmen deri në 15 minuta. Faleminderit.